Pa tjetër që ngjarja e këtyre kohëve është kalimi, le të themi, në botën e përtejme, se nuk duhet ndrimi i jetës, ta quaj kështu, të shkrimtarit tonë të madh Ismail Kadare. Ju keni patur një marrëdhënie përveç se profesionale dhe miqësore. Pra ke qenë një ndër njerëzit që në momentet e fundit i ke qëndruar gjithmonë pranë. Si do ta përcaktoje ti njeriun Kadare dhe shkrimtarin Kadare? Është vështirë të ndajë njeriu Kadare nga shkrimtari Kadare, pasi kam njohur fillimisht dhe kam adhuruar një shkrimtar të madh. Adhurimi për të vijon, dhe më pas kam adhuruar dhe kam njohur një njerëz të jashtëzakonshëm që fshihej pasi njeriu të madh, pasi shkrimtari të madh, dhe kam kuptuar që nuk mund të ketë njerëz dhe njerëz të mëdhenj pa qenë personalitete të forta, pa qenë fillimisht njerëz të mëdhenj, dhe i tilli ishte dhe Kadare, një shkrimtar i jashtëzakonshëm, një njerëz i jashtëzakonshëm, i cili la pas një vepër të jashtëzakonshme që gjithmonë do ta ndriçojë le të themi dhe do ta lartësojë kulturën shqiptare. Pati shumë debate dhe një ndër debatet ishte fakti që ku do të prehej i madhi ynë Kadare. Ti mendon në fakt që ashtu sikurse dhe kryeministri Rama e tha që ti dëgjonte Ismaili vet këto gjëra do të qeshte dhe do thoshte do kalonte me atë ironinë e vet që e karakterizonte. Ti ke një koment? Jo, unë dua të them që Kadare ka shkuar aq shumë për vdek. Vepra e tij është një vepër ku flitet për një nga periudhat më të errta që ka jetuar njerëzimi në të rësi, jo vetëm komunizmi në Shqipëri, por luftrat ballkanike, Shqipëria në kontekste të ndryshme historike dhe gjeografike, ka shumë Ballkan brenda, ka shumë krim brenda, ka shumë folklor brenda, por ka edhe shumë jetë, ka shumë dashuri dhe ka shumë dritë e gjithë vepra e tij, megjithëse ai ishte një njerëz i cili nuk e pëlqente që të fliste për gjëra të thjeshta, siç mund të ishte vdekja, ikja, le ta quajmë ikja. Ikja, kështu që unë dua ta shoh në këtë kontekst. Ky është një debat që besoj është i nevojshëm për vende si Shqipëria, për mënyrën se si duhet i trajtojnë apo duhet i nderojnë pasikes, figura madhore, figura që janë për te nesh, sepse Kadare i tilli ishte një Njëri i është dhe do të botës. mbetet një autor më i madh Shqipëria, se sa patjetër. Shqipëria, që ai e deshi dhe e bëri më të bukur me veprën që ti i kushtoi jetën Shqipërisë, kështu që ky është një debat besoj që do të vijojë derisa Shqipëria të ketë ne të kemi një vendim të qartë apo një se si duhet i trajtojmë figurat të tilla tepër të rëndësishme për historinë tonë. Rudolf Marku i ftuar po në këtë program, tha që ne kemi një kompleks inferioriteti dhe nuk i japim vendin e duhur personaliteteve tona të duhura. Jo, nuk mund të them që ne kemi një kompleks Ishte inferioriteti. mendimi i ti, personal. Sigurisht edhe Rudolf është një figurë e nderuar, po mendoj që letërsia e Kadares tregon që ne nuk e kemi këtë kompleks, sepse është një letërsi e shkruar nga një gjuhë, të cilën ne e flasim, nga një gjuhë e cila pavarësisht që është një gjuhë me rrojnë thella indo-europiane dhe konsiderohet si një gjuhë e vogël, është një gjuhë e cila dominon sot dhe është bri letërsive të mëdha botërore. Mjafton të shohim se si shtypi botëror e përcolli ikjen e Kadares për të kuptuar për masën e madhe të kësaj gjuhe dhe për masën e madhe të këtij autori. Alda, unë të falenderoj shumë dhe po i mbajmë fjalët e tua, të dëshiroj pushime të mbarra Faleminderit edhe juve. besoj që shtatori do të rigjej në punë me projekte të rëndësishme që ti bashkë me qendrën gjithmonë më tepër i jepni zë librit të shkruar i gjuhës shqipe dhe autorëve tanë. Faleminderit, Faleminderit. sigurisht.